Viti nisi me ato që qytetarët e Kosovës e kanë pritur prej vitesh, lirinë e lëvizjes. Dhe kjo i bëri ata jo më pak të çliruar se sa gjithë qytetarët e tjerë të rajonit dhe të barabartë me të tjerët. Politika mori meritat e saj për lirinë e lëvizjes, sidoqoftë. Nga aeroporti i Prishtinës në javën e parë të janarit, që u ndërlidh me nisjen e procesit liberalizimit, udhëtuan më shumë se 85.000 qytetarë. Kufit u bllokuan me radhë të gjata të qytetarëve të Kosovës që ktheheshin në vendet ku jetojnë. Pra, shkurtimisht, kjo është pasqyra e nisjes së një viti të ri. Pa harruar këtu se Spanja njohu pasaportat e Kosovës që u mundson qytetarëve ta vizitojnë edhe këtë shtet. Sërish, edhe këtu politika u përplas mes vete dhe u ngritën teori të reja. Pas më shumë se një viti përplasje që quan në ngritje të tensioneve në veri, ftofja me partnerët ndërkombëtar, çështja e targave mori epilog. Të gjitha makinat nga Kosova dhe ato nga Serbia do të udhtojnë pas Tikersa. Në fushën politike, qetë, me përplasje nga distanca për çështjet që kanë mbetur pezull nga viti kaluar. Dialogu me Serbinë, sanksionet e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, asociacioni si një temë e pashmangshme prej shumë vitesh për dhe kishte një risi. Përgatitjet e partive politike për zgjedhjet të reja. Për mazhorancën, viti 2024 do të jetë viti përgatitjeve për zgjedhjet të rregullta për opozitën diçka më ndryshe, zgjedhjet jashtëzakonshme. Shkurtimisht e kronologjikisht, gjërat në vitin e ri kanë pak më shumë optimizëm dhe ndoshta pak më shumë shpresë. Mirë se vini në klik. Me mua sonte në studio ishte ambasadori i Kosovës, Lulzim Peci, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe profesori universitar Artan Muhaxhiri, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Fillimisht dua që juve këtu në studio dhe shikuesve t'ju kërkoj falje për humbjen e zërit tim, kjo nuk ka të bëjë me asahenxhet e as me këndimin, ka të bëjë më shumë me motin edhe me të ftoftit. Dhe përpara se të nisim me debatin, fillimisht dua të shikojmë një intervistë me Tobi Fogel, bashkëpunëtor në Këshillin për Politikat e Demokratizimit në Bruksel. Regjia. Tobi Fogel, thank you very much indeed for sharing your time with me today. Pleasure. Mr. Fogel, the Balkans is again appearing in its, let me call it, gloomy perspective. Republika Srpska is trying to secede, increase tensions in Montenegro, problems in the northern part of Kosovo, and tensions in Serbia itself after the early elections. So is this area returning to its difficult days again? Well, I don't think we're returning to the difficult days of the 1990s, but there is no doubt that regionally speaking, and in many of the individual cases that you just mentioned, these are probably the most difficult days and weeks and months since the various wars and conflicts stopped or were stopped. And of course, you put all of these things together and you see largely really one factor, one driver of instability, and that is Aleksandar Vučić's Serbia. So, Mr. Fogel, tensions in the Balkans increased at the same time of the war in Ukraine and the conflict in the Middle East. There were sparks of strong clashes in the northern part of Kosovo, especially after September 24th in Banjska and Zvečani in Kosovo. There are NATO reinforcements, but it seems that the situation is still fragile. Can we fear that we can see more tensions this year, more than there has been? And you mentioned the reason, Aleksandar Vučić. I'm reluctant to, speculate about what might happen, but I do think that all the ingredients for renewed clashes, renewed unrest are in place. And one of the reasons that is so is that there has been absolutely no pushback after Banjska, none whatsoever. There was a bit of rhetoric from the European Union, from Germany, from the US, but no consequences for Serbia, for the Serbian government, no pushback at all. So as long as the so-called international community is determined to continue its business as usual with Vučić Serbia, I don't really see the situation improving. And the same goes for the Pristina-Belgrade dialogue in Brussels, which, has not really delivered anything since the so-called Ohrid agreement, and we could have a long debate whether even that was delivered, because one side
subsequently made it very clear that it's not interested, that it doesn't feel itself bound by this agreement. So, Mr. Vogel, didn't the EU itself question the dialogue between Kosovo and Serbia with the fact that it put Kosovo under sanctions for its rebelliousness, let me call it like that, in relation to the development in the north, and left Serbia unpunished, as you say, for all the events that followed September 24th of last year? That is certainly true, but the dialogue was in dire straits even before. I would say at the very latest with the Franco-German initiative, which defined down the goals of the dialogue, which defined this intermediate goal, stopping short of mutual recognition, that already was a strong signal that it wasn't going well. But even with this reduced ambition, the dialogue has not really served as anything more than a conflict resolution forum, if you will. So, there is a crisis, very often manufactured, engineered by Belgrade, and the dialogue meets to diffuse the crisis, rather than focusing on why the dialogue exists in the first place, which is a comprehensive, legally binding agreement on recognition, de facto recognition, de jure recognition. We can have a discussion about that, but that was the stated goal of the dialogue. Now, if you're defining that down, if you're already saying that's too hard to achieve, we just want to do some interim steps, then you're already acknowledging that the dozen years or so of the dialogue have produced very little, not nothing, but very little. So tell me, what are you asking EU and the United States to do in relation with Serbia today, and specifically in relation to President Vučić, as we have mentioned, one of the reasons why the tensions are raising on a daily basis? What do you expect from EU and US to do? As I said before, there is a determination on the part of the EU and the US, and there's no difference between the two sides on this. They are united in this, in their determination to do business as usual. Nobody wants to rock the boat, and I think you mentioned Ukraine, you mentioned Palestine. The fact that these two wars in the EU's neighborhood are absorbing all the policy attention actually means that, even more so than was the case before, nobody wants to rock the boat. Nobody wants to do anything that could upset the status quo. So they would rather have a bad status quo than try to achieve positive change. That's the dynamic we're in. To break that, we would need high-level attention to this. In terms of the US, I'm talking about the president and not the Secretary of State, and certainly not the bureaucrats who are currently running the policy. And in the EU, something similar would need to happen. So EU member states, the German government in particular, the French government, would need to take charge of this process and say, look, this hasn't worked. We are stepping in. We are jump-starting it with new goals, newly articulated goals, following a policy review of what's gone wrong so far. Of course, I see very little chance of that happening because of what I just said, because of Ukraine, Gaza, which are absorbing all policy attention, but also, of course, with regards to the upcoming elections, both in the European Union and in the United States in November. Mr. Vogel, you are in the European capital, you are in Brussels. Someone will say that EU is very clumsy in relation to the Balkans today. Is it true or not? Yes, I would agree with that diagnosis. For too long, the EU has viewed the Balkans entirely through the lens of enlargement, of EU accession. The idea was that the EU accession process would lead these political elites in each country to meaningfully reform, transform their economies and their governments, their states. And that has not happened. And one reason for that is that it is quite evident that a number of the incumbent elites and incumbent leaders in the region do not actually want to join the European Union. So I think the EU needs to finally recognize this
and undertake a full spectrum review of its current approach and why it is not delivering. That would be really a precondition for meaningful change. But as I said before, there is very little appetite for this, and especially in an election year. So should EU in general also review itself in terms of 5 non-recognizers of Kosovo's independence, in terms of, let me say, 5 non-recognizing countries? Aren't they a sort of obstacle for the process of dialogue between Kosovo and Serbia? Didn't know it also gives space to Russia to interfere into these processes? I personally believe that the non-recognizers should recognize. I think that would be the pragmatic thing to do. To the 5 non-recognizers, we also have to add Hungary, which has recognized Kosovo, but which has turned very, very hostile in recent years. But the issue is that the European Union itself, in terms of an institution, the European Commission, the European Parliament, the Council of the European Union, they cannot compel these countries to recognize. That is a member state competence. So it's up to each individual member state to decide whether they want to recognize. I see there has been movement in that direction occasionally in some places. I'm thinking here, for example, of Greece. That movement was usually cut short for a variety of reasons. But I don't think that this is necessarily, that this would have to be, by necessity, an obstacle to the dialogue. I think the dialogue could go ahead in the absence of full recognition. What cannot go ahead, of course, is the EU accession process of Kosovo. As long as there are member states that don't recognize Kosovo, Kosovo will see its path blocked. It's as simple as that. There might be pragmatic steps. We've just seen, for example, Spain finally recognizing Kosovo passports. That is a positive, pragmatic step. There could be others in that direction. But at the end of the day, this is something that each one of these 5 governments will have to ask themselves, and ask themselves whether they're not, whether they're not actually making the situation worse rather than better. Can this Spain's new approach to Kosovo somehow make a difference with all these 5 non-recognizers? Can this push somehow the processes forward? I don't think so, because it is quite a technical step. It has implications, obviously. It's a very tangible step for Kosovars, for Kosovo citizens, and a positive step for them. But I don't think this means that Spain is now closer to recognizing Kosovo. In this situation, tell me, are we, because all what we are talking about it was about the security, so the EU and the US were more dealing with the security situation in Kosovo after 24th of September, and even before that, not very much on implementation of the agreements reached in Brussels and in Ohrid. Are we further away from the solution, or is there still a possibility that this year we will have a conclusion? I consider that there are elections both in EU and US. I'm very skeptical about that. For one reason, I think that a lot of actors in this play are essentially stalling until what they expect to be a Trump 2 administration takes office. You can see this delaying game. You can see people, not engaging fully. We will now have a situation where for months and months and months to come, there will only be an acting government in Serbia, which gives President Vučić the pretext not to do anything, not to take any major political steps unless it's in his interest to do so. And as long as there is no pressure on Belgrade to deliver on its side, on its promises, I don't really see this moving. And let's not forget also that the people managing the dialogue will be quite distracted by the European elections in June. Certainly High Representative Borrell will probably not be able to devote his full attention to this.
And in the current format, I have a very hard time seeing this delivering in the next months. As you are telling me, can I say or conclude that there are no lifting sanctions for Kosovo, and there until the elections in European Union? Well, I think there is a general feeling in Brussels that Kosovo needs to implement the association of what used to, the association of certain majority municipalities, adopt the statute and launch it. I think if Kosovo did that, it would probably be quite hard to maintain the sanctions, but there is still also a feeling in Brussels, very strong, and in Washington as well, that in order to motivate Belgrade to recognize Kosovo, we need to give Belgrade something. So this is seen as mutual concessions, and I think that maybe that's not the most helpful analytical framework, not the most helpful way to think about the dialogue. So you are pessimistic that Kosovo will fulfill its obligation on implementing the agreement on creating the association of the Serb municipalities in Kosovo, and Serbia will move then with the de facto, so to speak, recognition of Kosovo? It seems to me that the process is quite stuck at the moment. I mean, we've just had a bit of movement with the license plates. That is certainly welcome, but in the overall scheme of things, this is a relatively minor issue. I'm not saying it's purely symbolic. It has practical implications, positive practical implications, but it is not a major political step in my view. For that to happen, I think that the conditions would need to change. And I don't see the conditions changing for all the reasons that I've just outlined, including everyone being focused on Gaza and Ukraine. Mr. Vogel, Brussels say that agreements reached are legally binding, even without signature. Kosovo has requested the signature as a measure for implementation. Serbia refuses to sign. Three, so to speak, different positions, as I do understand. Is there or not an agreement, and is there or not an implementation of them? Well, there is an agreement in the sense that there is a text that has the title agreement. I don't think there is an agreement in the sense of two sides actually agreeing to it and buying into it and committing themselves to it. And Serbia has made that very clear, including in writing in a letter by Prime Minister Brnabić a few weeks ago, where it spelled out very clearly what its red lines are. And those red lines run right through the middle of the agreement. So I'm not quite sure, and the other point about the signature also is if you really agree to something, I don't really see any reason why you wouldn't sign. It's as simple as that. So, yeah, I would not go as far as saying we do have an agreement. I don't think this agreement is meaningful. Now, the US and the EU are working very hard to make it a reality. And they're largely focusing on the weaker side in the negotiation process, which is Kosovo. So all the pressure is on Kosovo right now, because the thinking is if we unblock the association, everything else will follow. You can guess that I'm actually very skeptical about this analysis. I do not think that the ASM would simply unlock all the other steps that are required, especially from Serbia. Mr. Vogel, as far as I understand, can I call it as the dialogue is dead? I have used those words in the past. It's perhaps not the most constructive thing to do. I think for as long as the dialogue has a chance to deliver, we should try to get it to deliver. But I am very, very, very skeptical that it can. I think we are past the point where this is a meaningful format, where the sides are meaningfully engaging in actual dialogue.
again, for the reasons that I've outlined. And as long as that's the case, I think we can be quite clear that what the dialogue needs is a reboot. It needs a reformatting. And otherwise, I do not believe this will actually really resolve anything. You have also been very skeptical with the French-German plan, and I'll quote you. What worries me is that the goal of the new phase, the final phase of the negotiations, seems to be something less than recognition. You said that this when it came to French-German plan. So are we still again and again in the middle of the road? The Franco-German plan was supposed to sort of give renewed momentum to the dialogue by defining some kind of intermediate stage. The problem with this was always that once you reach that intermediate stage, all the pressure on the parties to find a final agreement will be removed. All the incentives will just fall away. And so we will probably have seen, if there had been an agreement under the Franco-German plan, we will probably see a continued stalemate, limbo for Kosovo in terms of its legal recognition, and so on and so forth. Now, I think the German government has recognized this and has spelled out that, of course, the final and binding and comprehensive normalization agreement means the de facto recognition of Kosovo by Serbia. That is helpful. In a sense, we're going back to the early days of the dialogue, when this was very, very clearly the end goal. But it is a bit disappointing that it took a dozen years to get, from that point to the point where we are saying again what was said in 2011 about the final goal. So, all of this has been a lot of diplomatic churning, a lot of just sort of empty turning of wheels without really delivering much, and that is disappointing. And let me ask you, Mr. Vogel, when you mentioned Trump too, the new administration that may come after the elections in United States, and when we have a new leadership in the European Union after the elections this year, do you think that it would be much more pressure on Kosovo in fulfilling its obligation, or there will be a balanced pressure between Kosovo and Serbia? That is, of course, very hard to predict. First of all, we don't know whether there will be a Trump 2 administration. We don't even know whether there will be a Biden 2 administration in case Trump loses. There's various obstacles. We don't really know what the race will look like. But assuming for a moment, for the sake of discussion, that there will be a second Trump administration, I think the pressure will be disproportionately on Kosovo, even more disproportionately than it is at present. So, in a sense, I don't actually think that the Biden administration's policy vis-a-vis the Balkans regionally and Kosovo, Serbia in particular, is of a fundamentally different kind than Trump 1 or a possible Trump 2. But I do think that it's a question of grade, of degree. And I'm very reluctant to say the last question, because there is no last question at all, because it's the conversation and it can continue. But I would like to ask you, do you see, or is there any possibility that Kurti and Vučić will conclude this agreement between them? I see no reason why they wouldn't. I don't think this is a question of having constructive or less constructive leaders in place. It's a question of political incentives on both sides. And where personality comes into play, I think it's about a certain willingness to compromise and be pragmatic. We've seen in other negotiation processes, for example, if you think about the settlement talks on Cyprus,
where you might have leaders who were even personal friends and who were determined to strike a settlement, and they couldn't because the conditions for that wasn't in place. I think Kosovo, Serbia is a bit of a similar case. So I would certainly not rule this out. I think that Vučić is perfectly willing to do unpopular things if they're in his interest. But the question is, how do we shape these interests? How do we redefine the playing field so that he feels he has no choice, or that he feels this is the best course of action? And that is where I think we're still in the very, very early stages in terms of the international posture vis-a-vis this problem. There is an enormous amount of work to do, of political work, not technical work, not legal work, but political work. Toby Fogel, thank you very much indeed for joining RTV21 today. Thank you so much. Toby Fogel, bashkëpunëtor në Këshillin për Politikat e Demokratizimit në Bruksel, duke folur për Radiotelevizioni 21. Pra kjo është që ka thot Toby Fogel nga Brukseli. Tani, duhet që të nisë bisedën saksisht për një çështje e cila u bë shumë e madhe, e cila u bë jashtëzakonisht temë në Kosovë, politika mori gjitha meritat e saj për këta. Pra, njoja pasaportave të Kosovës nga Spanja. Ju e njihni mirë Spanjën, Zoti Peçi? Besoj që deri diku po. Rrethanat në Spanjë. Tani më thoni, cili është realiteti? Po realiteti është që Spanja mbet e vetmuar në Evropë dhe nuk ishte ndonjë arsye madhore që të vazhdoj me politikën e saj të ngurtë, e cila ka fillu të relaksohet me kryeministrin Sanchez. Unë besoj që po të kishte qenë ish kryeministri Rahoj, ndoshta do të kishim mbet pa vizat. Do me thonë pa vizat, kishim mbet pa njohje të dokumenteve, sepse ka qenë një qeveri shumë konservatore edhe me një pikpamje teje të ngurtë përsa i përket Kosovës. Mirë po, unë nuk mendoj që kjo është merite politikës kosovare, kjo është se Kosova nuk ka kur far influencë në Spanjë, a më bashkë hiç influencë nuk ka aty. Kemi pa që kryeministri disa herë ka takuar edhe kryeministrin spanjoll. Po e ka taku në forume ndërkombëtare në kam. Ai nuk mund të thotë që janë takime, s'jon ul kurrë në tavolinë, njëri me tjetrin me diskutu problemin thellë. Ato s'jon takime, ato janë përshëndetje, e dim në atë ditë fare mirë se çfarë janë ato. Do me thonë Kosova s'ka ndikim në Spanjë dhe ne nuk do të kemi iluzione për këtë punë, po kjo ka qenë, si me thonë, një lëvizje për shkak të rrethanave evropiane cilat i kemi tani, cilat janë krijuar me liberalizimin e vizave. Le të qartësojmë një situatë. Kjo ka të bëjë me njohjen e pasaportave. Po. Nuk ka të bëjë absolutisht me çështje tjera politike që ndërlidhen me shtetin e Kosovës. Absolutisht jo. Pasaportat i Kosovës i ka njohur gjitha vendet mosnjohëse të Kosovës, ndoshta që nga fillimi kur janë bërë pasaportat e Kosovës. Edhe Spanja e bëri qartë edhe një gjë, që ajo i njeh vetëm pasaportat civile Kosovës dhe jo ato diplomatike, ndërsa vendet e tjera kemi vende mosnjohëse që i njohin edhe pasaportat diplomatike të Kosovës. Ka një politikë edhe në Slovaki që nuk i ka pas njoft pasaportat diplomatike, por ka njoft pasaportat të qytetarëve. Po, absolutisht. Greqia për shembull i njeh pasaportat diplomatike kështu me radhë, që do me thonë kjo është një hap i Spanjës i cili nuk tregon kur gjë substanciale për ndryshimin e qëndrimit të saj në raport me njohjen e Kosovës. Pra kjo ka të bëjë vetëm me një dokument i cili pranohet për udhëtimin e qytetarëve në mënyrë më të lehtë dhe më të lirë. Shqipëria, për shembull, Spanja është treguar shumë më fleksibile me Tajvanin se sa me Kosovën. Edhe pse nuk e njeh Tajvani është pjesë e liberalizimit vizave, edhe qytetarët e Tajvanit mund të shkojnë në Spanjë pa kur far problemi.
bile kanë edhe përfaqësi, si të themi, të interesave në Madrid, ku edhe jepin edhe shërbime konsullore. Tash vetëm të bëjmë një krahasim edhe të shohim se sa larg është raporti i Spanjës ndaj Kosovës, tu e pas parasysh raportin e saj që e ka me Tajvanin. Nuk është kjo kur gjë spektakulare që ka bërë Spanja, ka bërë një hap pozitiv, pragmatik, i cili nuk ka ndonjë rëndësi të madhe, sepse këtë hap vendet e tjera mosnjose e kanë bërë para 15 viteve gati. Mirë, e qartë, por pse ky qëndrim kaq rigjid, kaq jo të quaj në një farë forme mikpritës për Kosovën. E kuptojmë që ka probleme të brendshme Spanja, por e kuptojmë që kanë probleme të brendshme edhe vendet e tjera të cilat nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, por nuk e kanë marrë këtë qëndrim madje edhe me sportistët siç e ka bërë Spanja në një periudhë caktuar me kohë. Këtu janë pak rrënjë të thella. Qeveria spanjolle fillimisht, edhe kur ka qenë intervenimi në Kosovë, ka qenë jashtëzakonisht pozitive për Kosovën. Ne mos harrojmë që dhe aeroplanat ushtarak të Spanjës kanë marrë pjesë në operacionet ushtarake kundër Serbisë, edhe kanë qenë shumë aktive në atë kohë luftës. Ta qasojmë se edhe sekretari i përgjithshëm ka qenë spanjoll në kohën kur është bombardimi mbi. Jo, po ka qenë pikërisht spanjoll. Edhe mirë po, në atë kohë në Spanjë ka qenë qeveria e kryeministrit Aznar, i cili ka qenë i djathtist, pra nuk ka qenë nuk i ka përkat Parti Socialiste, prej cilës vjen ka ardhur në atë kohë zoti Solana. Edhe po ashtu në atë kohë, në kohën e luftës, pasi u liru Rugova, presidenti Rugova nga Miloševići në atë kohë dhe u vendos në Rom, ai një ndër vizitat e para e ka pas në Madrid me ftesë të kryeministrit Aznar, edhe me ftesë të ish-mbretit, pra Juan Carlos në Madrid. Edhe u prit aty me krejt ceremonial të themi shtetëror nga të dytë, edhe pastaj me kryeministrin Aznar patën shku dhe i patën vizitu dhe refugjat e kështu me radhë. Po ku ndodh thymja? Na realisht, Kosova ka qenë në këtë rast edhe një lloj kolaterali i prishjes së marrëdhënieve përpos problemeve të brendshme që i ka pas Spanja, ka qenë edhe një kolateral i prishjes së marrëdhënieve në mes të Spanjës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe kjo ndodh kur vjen, domethënë, qeveria e zotit Zapatero në atë kohë që ishte socialist, edhe ai merr vendim për një tërheqje të përnjëhershme të trupave nga Iraku. Ne duhet ta kujtojmë në atë kohë që kryeministri, domethënë presidenti Bush, kryeministri në atë kohë i Britanisë së Madhe dhe Tony Blair, po dhe Znari ka qenë një lloj trio i cili e ka përkrah intervenimin në Irak, edhe Spanja kishte trupa në Irak, edhe qeveria re marri një hap të menjëhershëm, edhe pa kurfar konsultimi që të largohet nga Iraku. Edhe kjo e pezmatoi shumë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në aso kohë presidenti Bush nuk e ka prit asnjëherë në takim kryeministrin Zapatero, derisa të njëjtën kohë e pritke në Washington, i cili në atë kohë ishte edhe si ligjëronte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e pritke me një ceremonial mjaft lartë edhe ish kryeministrin Aznar. Edhe ne, do me thonë edhe kur erdhë punat e shpallja e pavarësisë së Kosovës, po ashtu ka qenë një lutje nga spanjollët në atë kohë, kanë qenë nga ministri i jashtëm Moratinos, kur delegacioni jonë ka qenë në vitin 2007, po, që kërkoj pak kohë, do me thonë se Spanja i kishte zgjedhjet në prill, kërkoj disa muaj që të shtyhet pavarësia të Kosovës, edhe pastaj që nëse ka mundësi, po s'ka jep garanca për njohje. Nuk ka dhënë garanca për njohje,
Kosovarët nuk e pranun, Amerikanët nuk deshtën të, do me thonë, s'ka dasht kur kush në dëgjon për atë punë, edhe u shpall pavarësia Kosovës, edhe Spanja mandir ka pas një për reagimeve ma të rënda, nësi ju kujtohet, Spanja ka qenë shteti i parë me njerë dikun pas 2-3 muaj ditëve, në atë kohë ka qenë ministre e mbrojtjes, ka qenë Shakon, do me thonë ajo e ndjera, do me thonë, ministre mbrojtjes e Spanjës, edhe Spanja mori aso kohë vendim që të bëjë tërheqjen e menjëhershme të trupave nga KFOR-i në Kosovë. Edhe ministra jashtme pa të ardhur në Kosovë edhe ka qenë shumë interesant vizita e saj, sepse ka ardhur në Kosovë pe aeroportit e kanë marrë me helikoptere, kanë qunë në bazën e KFOR-it, prej bazës KFOR-it me helikopter në bazën e Spanjës në Istok, sepse ideja ka qenë që kamba e saj nuk mundet me shkel në Kosovën e pavarur. Do me thonë teri në këtë ekstrem kanë shku, pastaj trupat spanjolle u tërhoqen. Është interesante, po dhe pastaj Zapatero i humbi zgjedhjet. Po është interesante që në atë kohë politika spanjolle dhe diplomacia kanë qenë shumë rigjide mas shkumjes Zapateros, kur erdhi kryeministri Rajoy me të vërtet ka qenë të jetë i ngurtë, nuk ka pas kur farë kontakti me Spanjën, kanë shku në ekstreme të mëdha, mos të harrojmë që edhe Spanja ka depunu edhe në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, ka depunu opinionin kundër pavarësisë së Kosovës, edhe kanë qenë të bindun që do të fitojnë aty, këtë e di prej dorës së parë, mirë po çka ka qenë një punë, një takim jo formal që e kam pas me njerëzit tonë, i cili është majtë në Paris, ata kanë premtu Moratinos në atë kohë që nëse GND-ja del pozitive për Kosovën, Spanja mund të ndryshojnë qëndrimin, po nuk e bëri atë, pastaj edhe Zapatero pa deklaru në vitin 2010 në Asamblenë Gjenerale të NATO-s, të Kombeve të Bashkuara, kur e kam pyet gazetarët se a do ta njeh Kosovën, ai ka thonë, pa thonë në aso kohë që nëse 100 shtete e njohin Kosovën, Spanja do të jetë 101, po nuk ndodhi edhe kjo, edhe shkoi mur kahje tjetër krejt kjo punë. Ndërsa tani mund me të thojnë që prej kohës, do me thonë, prej kohës Zapateros kur ka qenë atë kohë kryeministër edhe Moratinosi kur ka qenë ministër i jashtëm, kryeministri Sanchez është kryeministri i parë i cili ja zgjat dorën edhe takohet, do me thonë, ja zgjat dorën edhe do me thonë pranon bisedë, jo me pas takim me zyrtar të Kosovës, edhe mandej fillon edhe relaksohet kjo pak pjesëmarrja në takimet e BE-ja bashki. Le ta zbuloj edhe një çështje tjetër, se takimi i parë që ka ndodhur ka qenë për presidentes Jahjaga me mbretin e Spanjës para disa vitësh, dhe ato në Abu Dhabi, po e zbuloj tash për parë. Por kaloj këtë pjesën e kësaj, megjithatë me Artanin më thuaj ka disa vendet Bashkimit Evropian. Gjeshme ka pas edhe Hashim Thaqin në kampionatin botnor, kur ju në ullë afer me ato, po... Jo, kjo ka qenë bisedë. Po. Tani, ka një mori të shteteve, dhe më thëmë, po marrë një peshe evropiane që nuk e një. Kjo me Spanjën që ndodhi së fundi, a mund të ketë, me që se dëgjome dhe zotin Tobi Fogel, që të paktën prej Greqisë është pritur që të hecë më tutje drejt njohjes pavarësisë Kosovës. Mundet dikush prej vendeve antare të Bashkimit Evropian që janë mos njohse të hecë drejt kësaj në këtë hap? Po, këto që shpjegoj Luli për Spanjën e dëshmon më së miri se sa të rëndësishme janë momentumet në këto proceset e mëdha dhe veçanërisht për vendet e vogla. Pra një lider, një kryeministër i caktuar për çështje ose ideologjike ose elektorale mund të veproj në një mënyrë ekstreme A, ndërsa një tjetër mund vi pas tij mund të veproj për një ekstrem B. Pra ideja është që shpesh krijohet përshtypja që liderët kosovar
e krijojnë një perceptim kështu artificial, një imazh artificial për rëndësinë tonë, që ne mund t'i diktojmë politikat e jashtme, derisa është e kundërta. Pra, mjeshtria është që t'i gjejmë këto momentumet kur është një kryeministër, pra që mund t'jetë më fleksibil, më pragmatik, më pro-kosovar, nëse mund t'a them ashtu, më liberal, më i hapur, dhe në atë moment të zhvillohet një proces. Domethënë, procesi i liberalizimit të vizave ka qenë diçka tjetër, por dhe kemi pas fat, pra që kryeministri Sanchez është tash, sepse të kishte dikush tjetër, ndoshta edhe nuk e kishte bërë këtë pranim të pasaporteve, por ideja është që edhe në raste tjera, pra edhe në raste kur kemi pas lutje nga bashkia ndërkombëtare që të përshpejtohet një proces, një ide, një projekt, ka pas blokada nga Kosova dhe kjo, unë jam i bindur që janë humb momentumet. Nëse tani të më thanë për punën e targave, ato u krymë. Po jo, mirë, po ka pas, për shembull, ka qenë momentumi kur patarëve e tresha e famshme Mogherini e kështu me radhë për çështjen e liberalizimit të vizave dhe ne gjuanim gaz lotjet. Pra unë mendoj që sikur të kishte kaluar atëherë do të kishte pakrahasimisht më shumë gjasa dhe mendoj se kanë qenë edhe garancitë që të bëjë liberalizimi para 4-5 viteve. Pra. Por ideja është që nuk ka ndodhur, por kjo duhet merret si leksion. Pra e kemi pas ta zëm kancelarin Merkel apo ndonjë derë tjetër, sot u zgjodh kryeministri i ri në Francë. Pra janë këto momentumet që duhet e kemi Orbanin tash që është ndruar pra në një kundërshtar të madh të Kosovës, por ideja është që të identifikohen pra këto elemente. Sa i përket Greqisë, par vjet ka qenë një momentum shumë i rëndësishëm dhe ka pas edhe presione të mëdha, është folë nëpër kuloare që është shumë afër njohja, edhe për shkak disa presione, për shkak të disa zhvillimeve në Greqi dhe veçanërisht të ndikimit amerikan, por duket që pra, është evidente që kjo nuk ka ndodhur. Por këto janë elemente pra të cilat varen prej dinamikave të brendshme. Në Slovaki tash e kemi një president të ri dhe ideja është tash në Poloni është një kryeministër i ri në qeveri, Donald Tusk, pra që është një person shumë liberal dhe që ka idenë evropiane shumë më të zhvilluar se sa paraardhësit e tij. Pra ideja është që duhet ketë sens, duhet ketë i cili neve, unë jam i bindur që na mungon, që të identifikohen, pra që të jetë që me realizëm të shihen këto momentume dhe pastaj të shfrytëzohen, sepse marrëzia më e madhe politike është që ne ta vendosim, të bëhemi egocentrik, ta vendosim Kosovën në qendër të gjitha zhvillimeve dhe të themi që ne do t'i diktojmë. Kjo nuk mund të bëhet. Pra edhe zoti Fogel në interviste shkëlqyer edhe ishte shumë jashtëzakonisht informuar, jashtëzakonisht realist, edhe ai tha që tash pra i kemi edhe zgjedhjet dhe fokusi i BE-s nuk do të jetë ai që ka qenë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pak këtë fokus është e pamundshme që të arrihet finalja e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Qartë, krejt çështja lidhet me dialogun e Kosovës me Serbinë, por duhet që ta bëj të njëjtën pyetje. A ka penguar në një forme kë pesë mos njohëse edhe këtë proces të dialogut? E kam parasysh faktin që mund t'jetë trimruar Serbia me faktin që pesë nuk e nje dhe mund t'ketë vendosur të marrë një qëndrim krejtësisht rigid edhe në dialog dhe të luej me kartat e saj me cilat ka luajtur. Fut këtu edhe Hungarin tash së fundi. Qëndrimi i peshës ka dëmtu jo vetëm dialogun, po dhe stabilitetin rajonal në Ballkan. Çka më pëlqeu shumë te intervista e zotit Vogel ishte ajo që do me thonë që duhet ndrimi paradigmave, sepse Bashkimi Evropian ka pa stabilizimin e rajonit përmes procesit të integrimeve evropiane.
Edhe këtu shtrohet pyetja se a dëshirojnë gjithë shtetet jenë pjesë e Bashkimit Evropian, po është edhe një çështje tjetër. E marim pe trajtojmë Serbinë, se dhe në konë unë kur kam qenë ambasador ka qenë kjo ide cila ka qenë që po e fusim Serbinë në proces të aksesionit edhe përmes saj ne do ta, si të themi, do ta vujmë në kontroll Serbinë edhe do ta disiplinojmë atë edhe do të reformohet. Kjo ka qenë ajo ideja e përgjithshme, mujt flas për vitin 2011-2013, kur janë marrë këto vendimet e mëdha në atë kohë në lidhje me Serbinë. Mirë po, çka dëshmoj kjo? Është interesante se çka kemi këtu, mandej po kthejna te peshja se pse nuk funksionon ajo politikë. Serbia i ka qelë mos gabofsha dikunje 17 kapituj të negociatave. Mirë po, derisa Serbia i ka qelë qëto 17 kapituj, sa ma shumë ka qelë kapituj të negociatave, qaq ma shumë është ofru me Rusin. O shumë interesante me pa këtë kapituj. Kur ka pas ma pak të hapëna, edhe kur ka qenë në fillim procesit negociatave Kosova me Serbinë, bashkëpunimi me Rusin ka qenë, po nuk ka qenë në nivelin cilin është sot. Këti volumi. Edhe do me thonë, Rusia në ndërkohë, në vend se, do me thonë me kapituje me këto ka lëviz nga Evropa, ndërsa politikisht ka lëvizur nga Rusia. Edhe kjo është rezultati i kësoj politike të Bashkimit Evropian. E ka prodhu një absurd cilin as ata vetë nuk e kam pa në andër që do të vjenë në kjo pikë, edhe tani unë e mendoj që perëndimi është në atë dilemë sepse nuk ka plan B për Serbinë. Cili është plani B për Serbinë i perëndimit, unë besoj që nuk kanë plan B. Edhe nëse Bashkimi Evropian stanuja deklaron që ne Serbinë do të akushzojmë integrimin e saj në BE përmes, do me thonë, përmes rezultateve dialogut, ajo shqiptare po shihet që Serbia bile nuk ka interes për këtë punë, se vetë ky establishment u quhet dhe akuzoi Bashkimin Evropian, i akuzoi vendet perëndimore që i kanë kriju turbullira në pas zgjedhjeve në aty. Do me thonë kjo vetëm kush është i verbt këtë punë e sheh që kjo nuk do të funksionon. Po kthejmë te peshja. Peshja këtu është bë burimi jo stabilitetit për dy arsye, sepse përmes mosnjohjes së Kosovës i ka dhënë mundësi Rusisë që ta tërheq Serbinë gjithnjë sa afër vetës edhe më tepër, edhe në anën tjetër duke bloku rrugën e integrimit të Kosovës, sidomos në NATO, i ka dhënë hapësirë Rusisë që të ketë terren të hapur në rajon për me kriju probleme, përmes Serbisë edhe përmes serbëve. E në anën tjetër, tash është kjo një ide absurde edhe që shtyn këto vene, thojnë na po presim që me njoftë Serbia Kosovën për me njoftë na. Po pikrisht për këtë arsye, Serbia nuk do të njeh kur Kosovën, sepse dëshiron me pa Kosovën rrugën e saj të bllokuar drejt perëndimit, edhe përmes kësaj loje ajo është e luajtur lojën e Rusisë. Në këtë formë këto vende janë duke i kontribuar pikrisht lojës ruse në Ballkan, me vedi ose pa vedi. Ato që të e thënë ti, e ka thënë sot gjatë ditës edhe David Cameron, që ishte në Prishtinë, në takim, edhe ka pikrisht për lexoj vetëm një titull, Rusia përmes veglës së saj Serbisë po do që ta destabilizojë rajonin. Po, absolutisht, nuk ka dyshim këtu. Nuk ka dyshim, edhe na, do me thonë, është Serbinë e kemi të parën, na peshofim se çfarë do të ndodhë në Bosnë e Hercegovinë, ka gjasa që do të shpallin edhe pavarësi në mënyrë totalisht paligjshme, edhe kundër drejtës ndërkombëtare, sepse rezoluta e vitit 1992, nuk e di sakt me numër, ajo e mënyrë eksplicite e ndalon krimin e një shteti të pavarur për Republikës Serbe dhe ndarjes saj pi Bosnë e Hercegovinës. Edhe kjo është e trajtuar mirë edhe në mendimin e gjykatës ndërkombëtare drejtësisë për Kosovën.
E mirë po, që edhe këte do me thonë, edhe ideja tash në këtë moment kur unë mendoj që në bota kur s'ka qenë ma e pasigur që nga fundi luftës ftofë se sa që është tani, në këtë situatë, ata përdojnë ta kryojnë këtë problem të ri në Bosne, dashtën të hapën luft në Kosovë, edhe, si e kom thonë edhe në emisionin në kaluar, dëshira e Sërbis është ka i shërben Rusis mënyrë të jetë efektive për mes këtyne politikave për ta detyruar përëndimin që t'i përqëndroje resurset e veta në Balkan, kur ato duhë në krahun lindor të natës. Edhe kjo është që ka përbot, po përëndimi momentalisht nuk ka plan B për Sërbinë. Për këtë arsye, unë e dyshoj që dialogu do të ketë sukses, sepse Serbia s'ka tash kur far interesin e te. E kam cek edhe njëherë që me letrën e Brnabiqit, Serbia de jure dhe de facto është tërhjek nga marrëveshja Brukselit. Me qartë, Artan, pra edhe Tobi Fogel kërkan një reformatim të dialogut. Jemi në një proces kur dialogu është i dështuar si këtil, si që është, ka një problem në tërsinë e ti, duhet të ketë një formatim të ri të ti, një rinisje, si që quen edhe Zoti Fogel. Lulzim Peci e tha që Serbia është tërheq prej dialogut. Janë disa elemente. Elementi parë është që tash nuk duhet më të identifikohet kjo qasja mikluese edhe lehtësuese edhe pranuese e BE-s ndaj Vučićit, ndaj Serbisë, sepse kjo shirë çdo ditë, por duhet që të kërkohen shkaqet. Pra nuk është më interesant as që të thuhet kjo punë, por duhet fokusohemi në shkaqet, sepse kjo është bërë aq evidente, pra kjo pranimi i lojës së Vučićit nga ana e BE-s, sa që më tash çdo kush e din, pra tash ka filluar të bëhet edhe pak ofenduese për BE-n. Edhe gjëja më paradoksale është se shpesh Vučići po krahasohet me Orbanin, por Orbani është kryeministri i një vendi që është në BE, ndërsa Vučići është presidenti i një vendi që synon spaku deklarativisht shkojnë në BE, pra nuk është në BE. Dhe tani është shumë ofenduese, është shumë paradoksale që një lider i një vendi që synon të antarësohet në BE të ketë sjellje të tilla arrogante edhe krejtësisht shpërfillëse ndaj marrëveshjeve të BE, siç ishte marrëveshja e Ohrit. Por me ndërlidh me pyetjen tuaj, pra unë mendoj që ekziston vetëm një rrugë, ajo është presioni i madh. Pra edhe lufta në Bosnë, edhe Daytoni, edhe Rambujeja, edhe Vjena na kanë mësuar që pa presione të mëdha, pa fokusim të presionit amerikano-evropian drejt Kosovës e drejt Serbisë, asgjë e rëndësishme nuk mund të arrihet. Mirë, a mund të pajtohemi me Zotin Fogel, i cili thotë se fakti që janë bërë bashkë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në këtë moment dhe krit presioni shkon drejt një palë që është më e dobët e në këtë rast është pala e Kosovës dhe që nuk kupton se duhet të zbatoj asociacionin e komunave me shumicë serbe, që t'i hap rrugë diçka e tjetër. A nuk është kjo e mjaftueshme për të thënë se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk bëjnë në mënyrë proporcionale atë presion, por është koncentruar vetëm në një pikë dhe kjo është Kosova? Ajo që nuk po ndodh është mungesa e definimit të saktë të përfitimeve dhe të dënimeve për palët konstruktive dhe destruktive. Le ta saktësojmë kështu. Cili është përfitimi i Kosovës? Nuk po flas për dialogun. Momentalisht cili është përfitimi i Kosovës për këtë kësaj? Për asociacionin. Jo vetëm për asociacionin, po flas për atë marrëveshje që duhet dalë. Po është rruga drejt frymës evropiane, drejt tash po them të ardhmen, sepse ndoshta tingëllon pak patetike, por integrimi apo ideja e integrimit evropian është ylli polar, pra është rruga drejt
cilës kemi synuar me dekada, edhe kjo është motori i lëvizjes, por natyrisht kjo nuk duhet bëhet duke dëmtuar stabilitetin, duke dëmtuar sovranitetin dhe gjërat dhe funksionimit normal strukturor të shtetit të Kosovë. Por ideja është që ajo që desha ta them është se Tazëm nuk ka garanci për atë se çfarë të ndodh për ata që i respektojnë kërkesat dhe që nuk i respektojnë. Për shembull, nuk ka garanci qarta për Kosovën se çfarë do ndodh në momentin që do ta bëj asociacionin. Nëse do të kishte ndonjë definim të qartë të përfitime, për shembull nëse do të lidhej njohja de facto me asociacionin, atëherë kjo do të ishte shumë e lehtë, por kjo nuk po ndodh. Edhe në anën tjetër për Serbinë. Pra nëse njohja de facto e Kosovës do të ndërlidhej me qoftë me ndonjë projekt madh strategjik, qoftë me ndonjë avancim, qoftë me ndonjë projekt madh financiar, investime, zhvillime, kështu me radhë, atëherë ndoshta edhe kjo do t'ja lehtësonte edhe Vučićit që ta kamuflonte, pra që t'i vendoste përfitimet përpara humbjes apo përpara njohjes de facto të Kosovës, por kështu është kjo nonshalanca e BE-s është i bën dëm të dyja palëve dhe i hap rrugë populistëve. Pra, edhe kryeministri Kurti ka plot argumente që të mos vazhdojmë me tutje. Po i më bëni pyetje pak. Edhe pyetja është kështu. Çka vjen e para? A vjen voja apo vjen pula? Pyetje filozofike është. Po, kjo është pyetje filozofike, prandaj e bëna te ti. Po mendoj, a vjen përpara asociacioni apo vjen njohja? Kush e jep i pari letrën? Po kjo do duhet ndodhte si ka ndodhur në Ramboje edhe në Vjenë, do të thotë që të qartësohen. Në Ramboje ne kemi lexuar edhe libra të akterëve, pra kanë qenë shumë më strikt edhe për palën kosovare, për palën serbe në atë se çfarë duhet, pra dijen ato negociatat për atë numrin simbolik të ushtarëve që do duhet ktheheshin, pra edhe zonja Albright, edhe zoti Rubin e kështu me radhë gjithë që kanë diskutu deri në orët e vona të natës, po ashtu edhe me palën serbe, pra kërcënimet për bombardime kështu. Ka qenë situata shumë e qartë. Aktualisht nuk është situata e qartë se i përket përfitimeve dhe dëmeve dhe kjo po krijon hapësirë për neglizhencë, për vonesa dhe për dëmtime të procesit. A është saktë ato që tha zoti Fogel se më nuk ka përqendrim, është përqendrim total edhe në Bashkimin Evropian, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fakti se jemi para zgjedhjeve në këto dy të quaj pjesë, edhe brenda Bashkimit Evropian zgjedhjet parlamentare, edhe brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëntor. Pra nuk ka më një fokus të veçantë mbi problemin me cilin ndodhet. Jo, tash fokusi në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'jetë menaxhimi i konflikteve në rajon, potencialit të konflikteve në rajon shumë më tepër se sa që do të mund të arrihet diçka madhore në këtë periudhë, sepse për të arritur më diçka madhore do të ketë vullnet edhe në Prishtinë dhe në Beograd. Unë këtë vullnet nuk jam duke e pa. Ne kemi hyrë në atë që kemi biseduar edhe në vitin e kaluar arbër, kur i humbëm disa momentume të rëndësishme, cilat kemi qenë këtu kur i kemi bisedu, edhe kemi thonë që nëse nuk arrijën rezultatet mirë fillta në implementimin e kësaj marrëveshje deri në shtatorin e vitit kaluam, atëherë politika do të kalon në menaxhim të krizave dhe në mbajtjes së status quo. Tash as nuk është momenti edhe as nuk ka energji që të riformatizohet politika. Politikat nuk riformatizohen në fund të mandateve, po... Ju të më thanë si kur vërtet si jemi më qendra e botës? S'kemi qenë kur, veç na kemi mendu që kemi qenë. Do me thonë tash politikat nuk mund të riformatizohen. Çka do të bëhet përpjekje në këtë kohë është që të bëhen disa hapa të vegjël që të simulot ajo që do me thonë, kjo është maksimumi, që ky dialog do me thonë përshkon drejt zbatimit të kësaj marrëveshjeje. Une nuk besoj që
do të bëhet diçka e tillë, Serbia, Vučići do të zgjat krijimin e qeverisë për kush e di sa, edhe ai e ka arrit qëllimin e vet strategjik, pra që të shtyhet zbatimi sa më shumë, ndërsa Kosova ka bë gabime të mëdha strategjike për cilan çmimin do të paguajmë tani. Sepse nuk e ka pa momentumi është ditë, ne kemi humbë 3 vite në mënyrë cilën edhe sot që ditëm se si kemi mujtë me bë gabime tilla të mëdha në politikën e jashtme. Në 3 vite të fundit? Absolutisht. Kjo politika e jashtme e Kurtit, qeverisë Kurtit është, mund të them, fatkeqësisht më e dobta që e ka pas ndonjëherë që Kosova. Po flas për politikë të jashtme, padyshim. Mirë, më thënë, Luli po thotë që s'kemi politikë të jashtme, tani në qoftë se krejt kësaj ja kthej edhe një herë përgjigjen, zgjedhjet në BE dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çka do të presim? Çka do të bëhet nëse bëhet? Pra ato që e tha dhe zoti Fogel, nëse vjen administrata Trump 2, do të shohim një presion disproporcional mbi posaçërisht mbi Kosovën. Absolutisht po, sepse ne kemi pa edhe gjatë administratës edhe gjatë qeverisjes Trump 1. Pra ideja ka qenë stili edhe fryma edhe mënyra e të bërit politik të Donald Trump, që është e paparashikueshme, që është stihike, që është brutale në shumë aspekte, pra nuk e merr jonë si përgjigje, nuk ka jo, edhe e kemi pa vetëm ajo skena ka qenë jashtëzakonisht simptomatike kur ish kryeministri Abdullah Hoti dhe zoti Vučić ishin aty në shtëpinë e bardhë në dhomën ovale dhe mënyra se si i vendosi, pra sikur në zemrës të shkollës fillore aty para vetes, pra ishte ai tentimi që edhe në mënyrë simbolike. Ajo është shtëpia e bardhë. Po është, por ka pas edhe takime kështu në mënyrë ku kanë qenë pak më të balancuar, por Trumpi nuk ishte për zotin Hoti dhe zotin Vučić aty, por stili i tij është i tij, pra ai pothuajse me gjithë e ka atë stil, edhe është brutal, është në momentin që e merr një vendim, ai dëshiron të realizohet, pra unë e thash edhe në emisionet e kaluara që zoti Kurti duhet lutet që të mos fitoj, që të mos lejohet më së pari të marrë pjesë për arsye ligjore zoti Trump, sepse aktualisht në sondazhe është i pari, sepse pastaj vjen edhe Grenelli, vijnë edhe armiqtë e përbetuar. Si pengon zoti Kurti me hyrë në zgjedhje në Amerikë? Jo, për shkak të militantëve ndoshta po, por ishte edhe një element tjetër, dorëheqja e zotit Charles Michel, edhe ishte një temë këto dy ditë e fundit, po flitet shumë për atë, sepse ekziston mundësia që të zaventësohet paku përkohësisht nga Orbani si udhëheqës, edhe do të thotë për shkak të periudhës që ka tash Hungaria, dhe do të ishte një kaos, pra është bërë një lloj mini frike aty, një lloj frike, jo mini, po e konsiderueshme në BE, pra çfarë do ndodhë, si do të procedoj, dhe tash edhe fokusi është te partitë, te rritja e partive populiste, pam çka ndodhi në Holand e kështu me radhë, pra ideja është që edhe në Austri janë në rritje shumë të madhe, në Gjermani, AFD-a, dhe është pra ata kanë frikën e vetë, problemin e vetë, telashet e veta, i kanë se si do të kalojnë zgjedhje, dhe nëse eventualisht ka një lloj rikonfigurimi, ndryshimi të Parlamentit Evropian, si do të projektohet kjo, edhe pastaj edhe në politikat e BE-s, dhe në vetë në politikat e brendshme të atyre vendeve. Pra ka shumë pikpyetje, prandaj edhe gjëja më e palogjikshme është që në gjithë këtë kompleksitet të ketë pozicionime populiste, naive, dhe të mos ketë vetdije për këtë që po ndodh. Pra ndonjëherë politikanët tanë bën hyjë dhe zonën e komforit, dhe
vetëm do të presim pa ndonjë plan, por ka shumë skenar, mund të ketë skenar shumë negativ, edhe për këtë arsye do të ishte shumë e mirë që Zoti Kurti ta tejkalonte veten dhe të bëj sa më konstruktiv që është i mundshëm. Luli po thotë se është pak vonë. Është vonë tani? Vonë, po ne dua të them edhe na nuk bën të alarmojmë shumë me presidentin Trump edhe nëse fiton edhe një herë. Unë mendoj që për shumë gjëra politika jashtë me presidentit Trump ka qenë kogja e mirë dhe racionale. Edhe përsa i përket Evropës. Sepse ne mos harrojmë që ato përplasjet cilat i ka pas Gjermania në atë kohë me presidencën e Zotit Trump kanë qenë për shkaqet për cilat kanë dalë që realisht Trump e ka pas shumë drejt. Ai ka kërku që Nord Stream 2 të mos bëhet, edhe ju thoj që me paret e Evropës ju po e ndërtoni ushtrinë e Rusisë, kapacitetet e saj ushtarake, apo? Edhe ju thoj ke evropianëve shpensonin në mbrojtje se na jemi në situatë që po duhet më ju jep limosh njerëzve të pasur, apo? Edhe kërcnoj edhe medalje nga NATO-ja, cilat unë mendoj që kanë qenë kërcënime kogja drejta, pavarësisht që dikujt nuk i pëlqejnë, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e bojnë barrën e sigurisë evropiane. Ne mos harrojmë që në kohën e presidentit Trump, Kosova e ka marrë ushtrinë, edhe unë mendoj që marrëveshja Washingtonit nuk ka qenë e keqe, përkundrazi ka sjell shumë benefite Kosovës, tjetër është që në... Nuk thash se keqe, veç e pata për shkak të pozicionimit simbolik të mënyrës se si i arrin ato... Tash na mande i vokabularin që ka përdor politika, do me thone, qeverisë Kurtit ndaj presidencës Trumpit, to punë tjetër. Edhe ta përdu më një moment me u këthy edhe terit e Greqia tash këtu, sepse aty ka qenë edhe Gaj Sjellsi. Greqia ka qenë shumë afër njojës së Kosovës, njëna prej arsyeve të tërheqjes është refuzimi i Gaj Sjellsit nga ana Kosovës. Edhe qeveria Kurti ka dashur ta refuzoj çdo sen i cili është bë në kuadër të, të marrëveshjes Washingtonit. Aso kohë, gati kur gjë hiç nuk është pranuar aty. Edhe për shembull, edhe për sa i përket Izraelit mezi, edhe pse hapja ambasadës u kry gjatë, të kryeministrit Hoti, mirë po ne hapëm ambasade, nuk e mrumë ambasador, atje do me thoni kemi lonë këtë gjatë do punë gjysë që mës me dalë fort që do me thonë po i krymë këto sene që është dot. Ne mës harrojmë që njojën e fundit Kosova që e ka marrë është njoja Izraelit. Edhe gjatë kretë kësoj qeverisje në një njohje se kemi marrë. A mo zero, kur gjësë është do. Edhe atë njohje, jo që e ka pru qeveria Hotin, e ka pru Donald Trumpi. Për në anën tjetër, qeveria e Zotit Trump me këto marrëveshjet e Abrahamit, apo Abrahamu Kurs, si mi thonë, po arriti shumë në stabilizimin e lindjes mesme. Paramendojeni sot lindjen e mesme, me këtë krizë që është në gaz, mos të kishte qenë ajo marrëveshje. Sot do të keshim lëvizje shumë më të mëdha tektonike në atë pjesë të botës. Çka po dua të them? Na mund ta kemi një qeveri Trump 2, mund ta kemi Biden 2, mund ta kemi asnjënin, nuk dihet se çka bëhet deri vitin e ardhshëm. Mirë po, çfarë dua të them, po dhe nëse vjen qeveria e Zotit Trump, konturat e përgjithshme të politikës amerikane ndaj Kosovës nuk besoj që do të ndryshojnë, por individ saktu mund të paguajnë çmime të ndryshme. Do me thonë me kështu po duhet ta them, sepse janë, do me thonë përsa i përket politikës amerikane këtu, siguria rajonit është të jetë rëndësishme, po thomë edhe një herë pse kemi na, pse ka met perëndimi në këtë kaos, është pse jemi para zgjedhjeve, e kam bë që politika e kalume nuk po funksionon, por reformatizim tani së në botë. Mirë, kjo është që ka mendoni për çështjen, do të thënë, po parashikoni se mund të ketë pavarësisht mos ndryshimit të politikës amerikane ndaj Kosovës, por megjithatë për
disa prej politikanëve mund të ketë edhe pasoja, po jo. Po. Por tani krit kjo, po kthehemi edhe një herë të çështja që tha zoti Fogel e ka të bëjë me se si e shohin Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian çështjen e dialogut dhe posaçërisht këtë hap që duhet të ndërmerret e që ka të bëjë me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë sarde, në shkëmbim të njohjes de facto. Por ata po e kërkojnë, prandaj po në pyetjen më herët, a është më e vjetër kjo apo e val, a është e para kjo ajo. Por tani apo e pengon krejt procesin pikërisht ky fakt. Unë kam lexu kohë të fundit edhe ato deklarimet e mëhershme të politikanëve në Kosovë që nuk është pranuar asociacioni. Prej kujt? Prej Kosovës. Tash nuk është pranuar? Nuk, ka thonë edhe kryeparlamentari. Po kryeparlamentari ka thonë që so pranu, kryeministri... Nuk do të pranohet. Kryeministri ka thonë që e kom pranu. Po du me nënshkru. Unë mendoj që kjo tregon vetëm për jo seriozitetin e politikës në Kosovë dhe çka me të thënë tjetër. Unë besoj që veza është bo pull me asociacion. Asociacioni është pull tani. Mos harrojmë që asociacioni është obligim i Kosovës i ka 10 vite që është obligim. Unë nuk e akuzoj qeverin Kurti pse nuk është zbatu asociacioni, vetëm këte, sepse nuk janë të vetmit fajtor, kjo ka mund të zbatohet edhe ma herët, po nuk po du tash më këthy mrapa, sepse këtë rrugë do me thonë e ka shmangë dhe mos harrojmë që na jemi marrë gati 4 vite, jemi marrë me opcionin në ndarjes të Kosovës. Do me thonë ndryshimit kufive, edhe në atë kohë nuk ka pas interesas në Prishtina, në Beograd merret me këtë punë dikush seriozisht. Mirë po tash, kjo është rikthy, masi ndarja, do me thonë, nuk o bë, është rikthy asociacioni, edhe ajo është obligimi Kosovës. Unë mendoj që Kosova, me qenë se ka dhe obligim ligjore dhe kemi ratifiku në parlament, në kësaj nuk mund t'i ikim, është iluzore me mendu që do të mund t'i ikim, është mirë që ta bëj hapin e parë, edhe atë statut për cilin është dakordu Kurti, që është dakordu, ta dërgojnë në gjykatën kushtetuse, edhe ne ta bëjmë hapin e parë, edhe ta presim Serbinë se çka po bën. Me këte Kosova krijon hapësirë të manovrimit të më tutjeshëm. Nëse Serbia nuk lëviz, na mandej nuk lëvizim as na. Do me thonë, teri që tu mund shkojmë, për që për mund bëhet normalizimi këtë vetë, nuk besoj. E kemi hup hapin. Para 2 javë ndodhi një gjë shumë simbolike, njohja e targave, pranimi, pra dhe i targave... Që është dashme ndodhë para... Që është dashme ndodhë para... Ka kohë, por pra ndodhi edhe i targave të Kosovës nga ana Serbisë, edhe i targave të Serbisë pas të kjera nga ana Kosovës. Edhe ndodhi ajo që ka u prit, pra doli Petar Petković edhe vetë që sa kjo është gjëja më patriotike që e kemi bo. Tha kjo do të ndihmoj lëvizjen, këta kemi bo për të mirë qytetarëve, kështu me radhë. Pra kur ja prezentuan fjalët e Vučićit që kur nuk do të ndodhë kjo, a i tha që ne për të mirën e qytetarëve bëjmë kompromise, kështu me radhë. Edhe zoti Kurti, kryeministri Kurti, tha që ne do të monitorojmë situatën dhe nëse ka ndonjë ndryshim do të reagojmë kështu me radhë, pra kjo e tregon sa absurde në gjitha këto vonesa, sepse nëse një gjë duhet bëhet, atëherë është që më logjikshme që më mirë është bëhet më herët, pra një obligim të kryet dhe pastaj të kalohet në faza tjera se sa të blokohet. E njëjta gjatë që po ndodh me asociacionin, ka me ndodh, e njëjta gjatë që ka ndodh me targat, ka me ndodh me asociacionin. Dhe më thonë, ka me u pranu, kryeministri Kosovës ka me thonë e bëna për të mirë të Kosovës, Vučić ka me thonë, ja ne mbetëm e kështu me radhë, por koha e humbur nuk do të thema, pra proceset do të grumbullohen. Kush e zbaton në Serbi? Për arsye se s'ka një qeveri, nuk ka një institucion. Ka një president. Po, Vučići është sultan, është perandor i Serbisë, edhe çdo element të jetës politike ka ai në dorë, ai e dominon, e orienton,
e dikton, edhe ai mund ta bëjë qeverinë brenda 24 orë, mund ta bëjë brenda 24 muajve, pra varësisht prej presioneve. Po. Varësisht prej presioneve? Do të Varësisht bëhet ose s'bëhet? Po. Mirë. Varësisht prej presioneve ndërkombëtare. Mirë, atje s'kemi qeveri. Jo. Zakonisht qeverit në Kosovë dhe në Serbi kanë rënë për shkak dialogut. Po. Zakonisht. A do të bjerë kjo qeveri për shkak dialogut? Qeveria Kurti? Po. Mund bjerë. Unë mendoj që është në interesin e kryeministit Kurti që të bjerë dhe pastaj ta krijoj një qeveri edhe me një element, edhe me një parti tjetër, është pra kështu do t'i konvenante. Unë mendoj që paradoksalisht nuk do t'i konvenante që sërish t'i fitonte më shumë se 50%, sepse prap e tërë përgjegjësia do të ishte në dorën e tij. Unë mendoj që kryeministit Kurti duhet dikush që ta ndaj përgjegjësinë për asociacionin, sepse ka edhe pak problem personal, emocional, kështu moral me pranimin e asociacionit për faktin që e ka kundërshtuar me vite tëra, dhe tani duhet një aleat që ta relativizoj pak realizimin e asociacion, aplikimin, dhe mundësisht t'ja lëndor një aleati, pra një partneri qeverisës, edhe unë jam i bindur pra që nëse bëhet ky skenar, pra nëse shkojmë zgjedhje të reja, vetë vendosë nuk e fiton 50%, por i duhet një aleat, unë besoj që ai aleat do ta ketë dialogun dhe do të ketë një lloj përgjegjësie shumë aty, edhe pse do të ketë kryeministër dikush tjetër. Jo, kryeministër natyrisht do t'i Kurti, por fokusi do të tentohet që të devijohet drejt partnerit. Natyrisht kryeministri Kurti do duhet që ta nënshkruaj, ta dërgoj edhe në gjykatë kushtetuese, pra ai është politikani kryesor, por unë mendoj që aktualisht ai është i vetëm në skenë, pra është one man show, edhe pranimi, realizimi konkret do t'i faturohet vetëm atij. Kështu që unë mendoj që atij do t'i konvenante që ta ndante pjesën e fajësisë, pra dhe pastaj ta zhvendoste pak edhe fokusin krejtësisht nga vetvetja. Ka gjasa që të ecim drejt zgjedhjeve parakoshme, apo si thot partia në pushtet do të kemi zgjedhjet të zakonshme të rregullta, për arsye se ky është viti i fundit i qeverisjes 4 vjeçare të Kurti. Po, ne mund të kemi zgjedhje vetëm nëse don kryeministri Kurti të kemi zgjedhje. Nëse ati duhet ndonjë partner tjetër në qeveri, ai këtë punë mundet me bë dhe sot pas zgjedhje, s'ka nevojë të marrë zgjedhjet për me zgjanu qeverinë. Mund ta bëjnë një riformatizim të qeverisë, ti merr 1-2 sot don partnera në qeveri edhe sot mundet me bë këtë. Po unë nuk mendoj që kryeministri Kurti mundet me bë zgjedhjet vetëm në atë rast nëse ai sheh përfitim politik prej tyre. Edhe kjo qëndron komplet në dorën e tij, jo për shkak të opozitës, jo për shkak rrethanave të tjera. Edhe ai me siguri se ka me zgjedh momentin më të volitshëm për te nëse dëshiron me pas zgjedhje të jashtëzakonshme. Cili është ai moment? Me siguri vera, kur kemi shumë nga diaspora. Do të ketë më shumë njerëz. Po, edhe më shumë vota. Nëse dëshiron me fitu më shumë, a nëse dëshiron me fitu më pak, atëherë zgjedh në dimën të fortë. Mirë, edhe për fund, me që se jemi në minutat e fundit, e nisa kretë këtë emision me një çështje që ka të bëjë me lirinë e lëvizjes, ka të bëjë me liberalizimin e vizave. Më në fund, qytetarët e Kosovës mund lëvizin lirshëm në gjithë Evropën. Mund shkojnë madje edhe në Spanjë tani. Por kjo lëvizje duket sikur ka shqetësu pak a shumë shoqërinë në Kosovë. Ka dhënë një farë, ka vënë në lëvizje shumë mekanizma për arsye se po shihet si një mundësi e largimit të një numri të madh të qytetarëve e posaçërisht të rinjve. Dhe kjo tani në aspektin social, në aspektin sociologjik, psikologjik, në aspektin e brendshëm do të ketë pasoja më të mëdha. Rrugës duke në këtë emision me taksi, pyeta taksistin për kolegët e tij dhe ai më tha që disa veç janë largu. Pra, edhe pse është brenda disa ditëve, tha edhe i përmendi me emra, ky tha
janë largu, tha dhe shumë ta po e presin pranverën, sepse në pranverë rritet mundësia e punësimeve dhe ndërtimeve, pra ka më shumë hapësirë edhe në Gjermani, në Zvicër, për punëtor të asaj kategorie dhe pra janë duke bërë planifikime. Unë mendoj që do të ketë largime shumë të mëdha për disa arsye. Arsyeja kryesore është humbja e shpresës. Pra është humb shpresa edhe në pozitë, edhe në opozitë. Kryeministri Kurti derisa ka qenë në opozitë e ka kriju imazhin që me ardhen e tij në pushtet do të ketë ndryshime të shpejta, zhvillim ekonomik, rritje të rrogave, gjë që nuk ka ndodhur, edhe tani duket që njerëz qytetarët e Kosovës janë binë më në fund që edhe nëse nuk ka ta zëmë perceptim për korupcion të niveleve shumë të mëdha, prapë nuk ka zhvillim. Pra ideja është që kryeministri Kurti thoshte ne nuk jemi të varfër, jemi të vjedhur. Pra tani nëse po e zëmë, sipas tij nuk jemi të vjedhur, prapë po mbesim të varfër, pra nuk qenë kemi të pasur. Dhe kjo duket që e kemi prek një tavan të qelçt për te cilit nuk ka më vizion për zhvillim ekonomik, për përmirësim të mirëqenjes. Sot ishte një temë edhe në Radio Evropa Alir, pra për që po ikin edhe profesionistët, sepse me rroga 400-500 euro në Kosovë është bërë pamundshme edhe jeta minimale. Pra ideja është që gastronomia, pra ishte një përfaqësues i shoqatës së gastronomisë, por ajo që ka ndodhur është se kryeministri Kurti e humbi shansin me rrogën minimale. Është e vërtetë që rroga minimale nuk është prek për shumë e shumë vite, nuk është ndryshuar, por tani ishte rasti që të rritet në mënyrë shumë signifikative dhe që të ketë ndikim edhe në rritjen e përgjithshme të mirëqenjes, por kjo nuk ndodhi dhe tani me këto rroga, me këtë sistem, po me këtë shpresë të vrarë, unë mendoj që nuk ka më, sepse çdo ditë po shihet, pra edhe një gjë tjetër, kryeministri Kurti 90% kohës po e kalon në tema që kanë të bëjnë me Serbinë, me luftën potenciale, pra nuk po merret me ekonominë dhe ky është sinjali më i qartë që edhe për një kohë të gjatë nuk do të ketë investime dhe në momentin kur ka liberalizim vizave dhe ka një lehtësim, tjerëzakonisht sot Finlanda, ambasada e Finlandës e kishte vendosur një formular në websajtin e saj për ata që kërkojnë punë, pra Gjermania i ka lehtësuar pakrahasimisht kriteret për punësim. Pra është një lloj kombinimi mes lehtësimit dhe kërkesës dhe kjo nuk do të jetë mirë për Kosovën. Të tjera ka nevojë për punëtorë, ne kemi punëtorë të mund t'ju japim dhe për fond, Lul, apo humbim shansin për ta ndërtuar një të quaj, aq po them atë dashuri, por një dashuri ndaj shtetit. Unë njerëzit e mendoj që nuk ka njeri ndoshta në Kosovë që nuk e don shtetin e Kosovës, nuk besoj që qëndron punat e dashuria, po të qëndron me siguri tek ajo, tek dëshira për me pas, si të themi, një kvalitet më të lartë jetës. Edhe mendoj që këtu ka të bëjë me atë dhe jo vetëm për veten, po ne kemi edhe një pjesë të popullatës tonë, cila dëshiron të emigrojë në perëndim, pavarësisht që ndoshta nuk i ka kushte të keq në Kosovë për shkak të fëmijëve të tyre, për shkak të edukimit, ne kemi edukimin të jetë dopt, kemi sistemin shëndetësor të jetë të dopt, po sistemin e kemi privat, po është të jetë i shtrejt, ato nuk mundet me bajt qytetari, do me thonë mesatari i Kosovës. Edhe për këtë arsye unë mendoj që këto janë, do me thonë, ka të bëjnë me kvalitetin e jetës që njerëzit dalin jashtë. Unë dua të them edhe një gjë këtu, që rreziku më i madh i sigurisë për Kosovën është emigracioni. Serbia është rrezik më i vogël i sigurisë për vendin tonë se sa emigrimi.
sepse emigrimi ka me na lënë pa potencial njerëzor, e një shtet që s'ka potencial njerëzor, ai është i lindushëm kado që të prek, është shumë fragjil. Edhe ne kemi mërmëri në këtë pikë, sepse nuk kemi me qenë gjendje as që ta mbajmë administratën, as që ti mbajmë sektorit kyç, por çka është kryesorja, nuk do të jemi në gjendje që të gjenerojmë as prodhim, as që të krijojmë taksa, pra s'ka me pas taksa me çka me mush buxhetin, edhe do të bim në pikë pyetje kjo pas disa dekadave, nëse vazhdon me këtë ritëm. Besoj që te i ka viti 2035, na lirisht mund të mbesim, mundemi me mbet në 1 milion, edhe atër për neve kjo është problem jashtëzakonisht i madh. E unë mendoj që kjo është problemi më i madh i sigurisë për vendin tonë. Edhe tasha rrugët janë hap, unë nuk di se si do të shkojmë atutje. Gëlqen Peci, Artan Muhaxheri, faleminderit shumë që ishit sonte. Shikues nderuar, ky ishte emisioni Klik, por sonte shihemi sërish nesër mbrëmë. Natën e mirë.